përgjithshme që do e menaxhoj kryeqytetin që shikohije një qyteti dhe me krahasu Arben Vitinë me përparim Ramën, a di çfarë krahasimi do të bëja? Sikur themelusi i Facebookut, ky Zuckerberg, me Krenar Shalën, i cili ky din veç me qelë një foqet Facebookut. Po ky gjon vesh msa une, ma shumë Facebook ky smer vesh, mi shti do fotografi. Do me thonë, një mjek. Së matë arkiva i ki që tu një uri për so e dion. Për Facebookun? Po që dion në Facebook, a i ki në arkiva të Stokull me të Toslos? Jo, ne kam në arkiva se ti nuk e ke themelu Facebookun, a është e vërtet? Po s'ka lidhe, ba. Jo, ko shumë lidhje. Do me thonë, që e ka themelu, një mjek. Se une pajtona plësish me analizën të ndë, kur thua dhe bën krasimin me Prizren, dhe thua që votusi në Prizren, bashkuar në krejt partit kundër vetëvendosjes, e shofim e bëjmë. Exact. Po, edhe në Prishtinë do të jetë njëjtë. Edhe unë besoj në këtë analizën tënde. Po, por pikrisht besoj që kundër ta do të ndodhë. Në regull, okej. Okay. Aja është parashikim. Unë përqoj analizën dhe rinë fond. Unë personalisht, duke qenë për një me një fshatar i qytetrum Prishtin, i pak dhe ndur diri së ka marrë në Prishtin, po ta është gjysëm i qytetrum, kur mund ka bindë për parim Roma dhe rejthin tem, unë besoj që mund ta bindë gjdo kanë se natyra e punës time, e historiku të politikë... Shqyqyrë që Prishtina s'ko kësi fshator që pëtrumë shumë si ti? Po, shqyqyrë po e shohim. Shumë që 50% tine, veç ma shumë së gjitha. E shohim, por e vetëmja mangësi e përparim Ramës ashtë, që shka qenë mangësia e Fanolit, që u bo krytori një qeverie për njerëz, do me thonë, ignorant. Krasimisht rilindas kjo... Por, jo, po, dhe gjo, ashtë gjëna... Kjo drita është vizionore Shqipës o konë nërë. Për parim Roma, ashtë gjëna u bo krytor për qiftin tanë, për shambu. Po, mirë dhe bërë. A, se ty duhet me t'lo pa ujë, që kur t'ish në banjo më ju lutë zotit mës me t'u nëllë ujë, duhet me t'lo pa kanalizime, pa trotore, që shto e do një